do të flasim edhe me ekspertin e energjisë, zotin Lorenz Gordani, për krijimin e bursës së re, sigurisht është një bursë për të cilën është folur shumë, e megjithatë ende duket se mungon informacioni i nevojshëm në tregun vendas, pra edukimin në radhë të parë. Zoti Gordani, faleminderit që jeni në këtë lidhje të drejtë për drejtë me ne. Përshëndetje, Nida Knej, si jemi së bashku përsëri në emisionin tuaj. Përshëndetje. Atëherë, krijimi i bursës së energjisë për javësh është sikurse përmendash një temë në diskutim e sipër. Por çfarë do thotë kjo për vendin tonë? Pra sa e rëndësishme është një lëvizje e tillë për ne si Shqipëri? Pa diskutim që krijimi i bursës është mundësi e zakonshme për çdo vend, pikërisht që të zhvillojë potencialin e vet ekonomik, dhe kjo në shumë plane, pra si përsa i përket aspekteve tregtare, komerciale dhe aspekteve të investimeve. Si çdihet, vendi jon është i vetmi vend, po themi që aspiron të bëhet pjesë e bashkimit evropian dhe nuk ka një bursë së energjisë. Pra bursa e energjisë është një mekanizëm normal si për tregimin pra të çdo malli, të çdo komoditeti dhe është diçka që tani më ka hyrë dhe është bërë pjesë prej shumë viteve e bashkimit evropian. Madje bursat janë të ndërtuar në mënyrë të tillë që janë duke u integruar. Pra praktikisht ne kemi një model unik evropian të bursës së energjisë, i cili është shtrirë tek gjitha vendet dhe kufizimi vetëm mbetet pikërisht ato që janë rrjetet ose infrastrukturat e transportimit të energjisë. Dhe praktikisht, duke qenë se bursa pikërisht zion interesin e kompanive të ndryshme për të futur pikërisht të pasur sa më shumë shkëmbime, veçanërisht në ditët e sotme kur ne shikojmë që shumë zonat e Evropës kanë çmime të ndryshme, kemi një multiplikim ose shumë fishim të atyre që janë infrastrukturave, çfarë bën praktikisht që energjia të tranzitojë sipas sinjaleve të tregut që vijnë nga një vend, nga një cepi Evropës në cepin tjetër dhe praktikisht mos njohë asnjë barierë. Pra duke krijuar konkurrencën dhe efikasitetin më të lartë si për ata që e prodhojnë dhe për ata që e konsumojnë. Ndërkohë, zoti Gordani, është deklaruar që tremujori i fundit i vitit i këtij viti 2022-shit do të regjistrohet edhe hapja e bursës, është përcaktuar data 23 nëntor. Supozoj për moment se do të filloj funksionaliteti i bursës e energjisë. Hapat e parë si shikoni, do tjetë vetëm një tregtim midis Shqipërisë dhe Kosovës dhe aktorve të tregut në këto dy vende, apo me njerë do të ketë një hapje dhe një ndërlidhje në rajon? Pra, si e mendoni fazat? Pa diskutim, madje edhe këtu mund të shtojmë shumë aspekte ose shumë plane, pra së pari neve sigurisht bursa do tjetë efektive dhe më herët, madje sepse duhet kalojnë atë që është faza e simulimeve, dry run që quhet, pra të përgatitjes edhe të kapaciteteve për ta zhvilluar diçka të tillë dhe ai moment, pra momenti nëntori do tjetë momenti kur do tjetë efektive, kur supozohet që do jetë likuide, pra do të ketë filluar tashmë me transakcione, do jetë në periudën live, si që quhet ndryshe. Periudhe cila pikërisht parashikon vetë një integrim brenda 2 muajve me pra në 2 muajt e parë do operojnë si 2 zona të ndara përse i përket zona e ofertimit për Shqipërinë dhe Kosovën. Por praktikisht në preka, duke qenë se lidhur atë që e diferencon, pra që bën diferencën janë rrjetet e interkoneksionit. Duke qenë se interkoneksioni pikërisht edhe me Kosovën që ne supozohet të kemi vendimet më të mëdha të tregtisë, është nën kapacitetin e rrjetit që ne kemi instaluar, pikërisht praktikisht çdo ofertë që mund të, dhe mekanizmi është i njëjtë për të dyja vendet i ofertimit, pra nuk është se do të ketë ndonjë barierë. Pra që në fazën e parë, si thua, praktikisht ne do jemi një bursë, një treg i përbashkët energjetik me Kosovën. Siç nga ana tjetër çka e tillë, pra që në qasjen e parë kurse ne po zgjidhim Kosovën duke bërë ndonjë hap shumë përpara, por sepse bursat duhet ishin plotësuar që më herët dhe praktikisht çdo vend ka për të që të homologohet me një vend tjetër, në mënyrë që të arrijë pra tashmë gjithë vendet janë duke homologuar tashmë në grupe akoma më të mëdha. Pra vetëm së fundmi ne kemi pasur integrimin e bursës së Serbisë, që është në bursat më aktive të rajonit, me rritje më të shpejtë në rajon, duke pasur edhe mungesën në fakt të disa vendeve të vogla të rajonit, duke përfituar edhe nga kjo, dhe është duke homologuar pra me atë që është bursa e Slovenisë. Ndërkohë që siç dihet, praktikisht 80% e bursave të Evropës janë një grup
i madh, i një treg i përbashkët, tregu unik evropian, dhe mbeten katër vendet pak a shumë të Visegradit në një farë mënyrë mund të emërtohen, të cilat kanë një model i cili është përsëri duke u parafruar pra me atë që është tregu unik evropian i energjisë elektrike. Në këtu kuadër për shembull unë doja të ndërtoja po aq një arsyetim lidhur edhe me faktin se pse po shkojmë përpara dhe pse kemi pasur një ofertues e cila praktikisht shikon tre kompani kryesore që merren me menaxhimin e bursave në Republikën e Greqisë. Pra pikërisht sepse Greqia ka qenë një rajon izoluar, ndryshe thënë mi i shumë në këtë rast, edhe ka parë me interes pikërisht të bëhet edhe çelja e bursës shqiptare. Kjo është domethënës fakti që pikërisht operatorët më të rinj të bursës të vlerave, por dhe të energjisë në Greqi janë interesuar dhe kanë qenë pra aktorët e parë dhe promotorët që bën pjesë duke ofertuar në atë që ishte tender i cili po zgjatej për një kohë të gjatë, pra për të bërë të mundur që Shqipëria të liberalizohet, pikërisht për hir të faktit sepse bursat janë funksionojnë nëpërmjet të njëjtave parime dhe do të thotë pra që synojnë det krijimit të një tregu rajonal. Në këtë kuadër ka disa opsione të cilat janë avancuar dhe më herët për te i këtyre që unë ne parashtruam, lidhur pikërisht me bursën për shembull që shikon një bursë midis tre vendeve, Serbisë, Malit të Zi dhe Shqipërisë, duke përfshirë Shqipëria dhe Kosovën, siç e dim. Siç nga ana tjetër kemi edhe një opsion që është ndoshta akoma më i vlefshëm ose më larkpamës, që shikon dhe futjen e Italisë në këtë trinom, duke bërë atë që është EIMSI, i cili do të ishte pra me të vërtetë një bursë evropiane që në startin e tij. Sepse lidhjet ekzistojnë, lidhjet nëntokësore, nëndetare, më falni, lidhjet janë, mjafton të jemi pjesë e sistemit. Linja pikërisht diçka e tillë mundsohet pikërisht nga linja në New York që është ndërtuar 2-3 vite më herët që lidh Malin e Zi me Italinë dhe në fakt nëse ne do të kishim pasur pikërisht në momentin që do kemi bursat, ne do të shikojmë që do të kemi një shumë fishim të këtyre linjave, nëse po që e mundshme pra edhe urojmë që të jetë edhe linja midis Shqipërisë direkt me Italinë, siç më poshtë ne kemi një linjë që është ndërtuar shumë më herët midis Greqisë dhe Italisë, pra pikërisht duke synuar krijimin e një tregu evropian, sepse dhe kjo e bën aq edhe të mundshme, pra nëse shikojmë pak në pikpamjen më të gjerë, fakti që Evropa pikërisht po eksperimenton në këtë periudhë çmime shumë të larta të energjisë, një nga daljet, si thua, apo daljet nga kjo situatë shikohet nëpërmjet edhe liberalizimit të kësaj pjese të Evropës, që është Ballkani Perëndimor, duke mundësuar edhe atë që është finalizimi i korridorit jugor tashmë të gazit me pjesën e të energjisë elektrike, duke tranzituar energji që është e rinovueshme ndër të tjera në shumë pjesë të Ballkanit, e njohur pra për resurse natyrore, duke përmbushur dhe nevoja që janë të vendeve të industrializuara më shumë se sa neve dhe ka nevoja më të mëdha energjetike siç janë vendet perëndimore të Evropës. Mirë, zoti Kordani, sa të gatshme janë kompanitë publike të energjisë në vendin tonë për të përfshirë në procesin e bursës? Pikërisht, ky është një ndër problemet kryesore. Pa diskutim që interesi është maksimal, po pikërisht njohurit, njoja që kanë kompanit, ka qenë, ose po themi resurset umane, kanë qenë ndër problemet dhe ngërçet kryesore. Mbetet fakt që noti, po të marrim një figurë, ta themi në mënyrë figurative, noti mësohet vetëm duke notuar, kështu që nuk kam mundësi që të presim që aktorët privat të mund të jenë të pa pasur një bursë. Pra bursën do ta mësojnë vetëm duke gjatë zhvillimit të saj. Dhe në fakt hapi i radhës parashikon pikërisht përveç ndërtimit të platformës, parashikon edhe si thua disa seminare, updateime të ndryshme me aktorët pikërisht të interesit për t'i bërë ato të aftë operën në bursë. Edhe kjo ka limitet e veta në sensin që nuk duhet parë si diçka kaq e vështirë, sepse në fakt pra shumë nga aktorët në tregun shqiptar, sigurisht ata më të mëdhenj, operojnë prej disa vitesh në ato që janë bursat e rajonit, pra i kanë këto aftësi, mbetet nga ana tjetër që nuk duhet në një aftësi është zakonshme, sepse nëse ne shikojmë kompani më të mëdha shqiptare në 10 top 10-in e parë bëjmë pjesë 2 ose 3 kompani zakonisht që janë kompani që merren me tregtimin e energjisë dhe të cilët nuk kanë më shumë se 1 ose 2 punonjës në vendin tonë fiks, sepse sigurisht ato kanë lidhjet e tyre dhe bursa dhe tregtia e energjisë është shumë varur edhe nga kapitalet dhe pikërisht lidhjet që kanë kompanitë midis rritëzimin që ato kanë. Kështu që gjithçka është relative, unë për shembull mund t'ju jap disa të dhëna akoma më specifike. Nëse i referohemi bursës pak a shumë që përbën bursën e rajonit, por dhe
kjo shpesh her abuzohet, sepse nuk është aq absolute, pra bursës e Ungarisë ose UPEX-it, pikërisht pra në, ka parashikuar që të bëhesh antar i kësaj burse, duhet të kalohet një provim për të qenë trader, për të qenë tregtar. Provim i cili nuk ka kosto, janë kosto shumë minimale, për të qenë pjesë e provimit kërkojnë rreth 300-350 euro, për të bërë dhe kursin e formimit rreth 500-600 euro, pra e gjitha është shumë minimale, krahasimisht me atë që është vlera që ka një zhvillim i tillë. E ndërkohë në momentin që bursa do të jetë funksionale, cila do të jenë përfitimet apo avantazhet e kompanive pjesëmarrëse, por njëkohësisht, si ndikon një bursë në rregullimin e tregut të energjisë, duke marrë shembull vendet e rajonit që ne i përmendëm edhe pak më parë. Atëherë, pa diskutim që një ndër avantazhet më të mëdha do të vi për kompaninë cash. Kompania cash nuk është relativisht një kompani e rëndësishme nëse ne e shikojmë në rang rajoni, në rajonin ton, sepse normalisht ne jemi vende të vogla, kështu që ndër të tjera pra kompania cash ka një avantazh të jashtëzakonshëm sepse është prodhuese nga hidro, që do të thotë pra që ka mundësinë për të hyrë në momentin dhe ta shitur energjinë në momentin brenda ditës, pra në një fashë të caktuar orare që ajo e shikon që është me çmimin më të lartë, pra duke sjell një maksimizim të vlerave ose të resurseve, sepse është kompani shqiptar, kompani publike të resurseve pra hidroenergjetike që ka vendi jon. Dhe e cila do të bënte pra që një fluks i madh parash të arkëtoheshin në buxhetin e shtetit dhe pikërisht pra do të jepte mundësi shtetit në atë moment që të bënte edhe politika mbështetëse për fasha ose kategori të ndryshme aktorësh nëpërmjet buxhetit të shtetit, jo duke rënduar barën e kompanive siç ne po ecim aktualisht. Në këtë kuadër natyrisht gjithë kompanitë do të jenë përfituese sepse pikërisht kompania OSHE ose grupi OSHE më saktë në mënyrë definitive do të jetë pra e orientuar drejt tregut. Pra, që të dyja kompanitë ose të tre kompanitë dhe ose t'ja vetë do të jenë kompani që nuk do të operojnë më nëpërmjet tradersave, pra do të jenë të shkruar, të listuar në këto bursa dhe do të operojnë pra me një kosto në mënyrë më eficiente. Është bërë prak paradigmatike, unë e shikoj nga diskutimet që kam mirë pasere, ai diskutimi i parablerjes 5 ditore që u bë rreth periudhës 29 prill dhe fillim maji, pikërisht pra dhe tregovi qartazi dhe ajo përsëritet në vazhdimësi, tregoi qartazi faktin që në ditët e sotme nuk mund të operohet duke bërë blerje nëpërmjet procedurave standarde të prokurimit për energji në avans, për ditë në avans me në band, pra gjatë gjithë kohës. Por pikërisht bursa Hungarisë për shembull, sepse nuk është e vetmja, por po e marrim gjithmonë si referencë, si më personi është i gabuar, sepse neve jemi mësuar dhe jemi si thua kemi ngelur pak po them fjalën për tac ose dembel, nuk lëvizim, nuk shikojmë pak më për te. Shumë bursa të tjera kanë çmime më të ulta, pra un gati jam i detyruar t'i referohem kësaj sepse është ajo më kryesoria e referencës dhe po t'i referohemi asaj ka disa produkte që quhen. Ka produkti day ahead market, DAM ndryshe thën, që blihet për çfarë do lloj ore të ditës, sigurisht mund të blihet edhe në base lot ose peak lot, pra me fasha të mëdha, me dy diferenca të mëdha që ekzistojnë, siç mund të blihet edhe me kategori të ndryshme, rush hour, business time, pra ka diferenca të ndryshme produktesh, të cilat pikërisht pra kompanitë shqiptare duke pasur keshin në këtë rast profilin i cili i lejon të hyjë në momentin që çmimi arrin në nivelin maksimal dhe mund ta balancojë vetë sistemin në çdo kohë, jep një avantazh të shkëlqyer. Dhe tani më keshi ka dhe një avantazh tjetër sepse atë që është base load-i që sidoqoftë unë uroj që ne nuk kemi nevojë që ta përdorim dhe duhet ta përdorim me duhet kemi një marrëveshje tjetër me palën amerikane që ta përdorim me eficiencë ekonomike, jo për të përmbushur në vazhdimsi nevojat, por gjithsesi pra ne do ta kemi nga termocentralet që do të na lejojnë pra të jemi dhe si thua që ta çlirojmë keshin nga ky detyrim që quhet detyrimi i shërbimit publik dhe t'i lejojmë atij të kthehet një aktor zhvillimi, siç janë mundësisht pra edhe potencialet e kompanive të tjera, sepse mbetet që janë kompani dominante në treg, kanë gjithë aktorët, kanë gjithë historikun, kanë një numër të pafund punonjësish, infrastrukturash që i lejojmë pra që të kenë një rol prominent dhe të kthehen pikërisht në model dhe të lejojmë që të futen pikërisht për ta mbyllur pyetjen tuaj, të lejojmë futjen e investi
kompanive private, sepse un këtë do e shpjegoj me Leoni, ajo që ka ndodhur në Bashkimin Evropian, çështja e energjisë nuk është çështje thjesht e integrimit evropian. Në aparencë çështja e integrimit sepse është tregu unik edhe tregu unik përfshin atë që është tregu energjisë pa diskutim. Por mbetet fakti që aktorët privat kanë pasur një dëshirë dhe kanë shkërmoqur atë që ka qenë dominimi publik, kanë luftuar në kohë gjatë dhe kjo është ajo që mua më vjen keq, që aktorët shqiptar janë pasiv, janë aktorë të cilët nuk janë të orientuar dhe pikërisht nuk e shikojnë si oportunitet diçka të tillë, por e shikojnë gjithmonë si diçka e cila do t'i sjellë një kataklizëm edhe një ndryshim i cili është i papërballueshëm, por të mendojmë përsëri që me një ose dy aktorë janë kompanitë në top 10 e kompanive që jepen shpeshherë sipas indekseve të ndryshme që ju besoj dini dhe gjithë i kemi parasysh. Zoti Gordani, në rast se nuk janë të mirë orientuar apo nuk e shikojnë si oportunitet kompanitë private, është plotësisht faj i tyre sepse të shohësh një oportunitet, së pari duhet ta njohësh të tillë se si funksionon. Në këtë rast i bie që të gjitha kompanitë në private nuk janë të edukuara mirë. Kështu që nuk a është totalisht përgjegjësia e tyre, duhet të them. Ne mund të gjejmë arsye të shumta, për shembull unë mund të shtoj një arsye tjetër, fakti vetë që autoritetet publike kanë rolin e liderit dhe kanë rolin që duhet të sillin modelin. Siç ka ana tjetër diçka akoma më specifike, lidhur me faktin që ne kemi pasur në dashamsi disa hapa para dhe pastaj jemi ndaluar. Kjo ka bërë që vetë aktorët privat mos kenë besim të krijimi i tregut, ta shikojnë si diçka e cila do të ketë zvarritje dhe nuk do të ketë asnjëherë një pikë mbërritje, kështu që nuk janë investuar në këtë drejtim. Arsyet janë pastaj të shumta edhe në fiziologjike, po themi nga pikpamja e strukturës ekonomike që ka biznesi shqiptar, i cili ka kaluar në po themi përgjithsisht nga biznes familjar, duke ushtrir dalgadal në sektor të ndryshëm, pikërisht në sektor të cilët janë hapur, duke synuar ato që janë kontratat publike, duke synuar ato që sektori ndërtimit, duke synuar disa sektor pra që janë kuptuar si më të thjesht dhe që në qasjen e përgjithshme kanë atë të ndërtimit, pra të bërjes së punës. Ne na mungon si thua ai kapaciteti i menaxhimit dhe pikërisht pra ndryshimi i qasjes në këtë drejtim nga gjithë aktorët dhe faktorët do ta thosha, nga pala publike, nga kompanitë private, por edhe nga konsumatori, edhe konsumatori duhet ta shikojë si dobishmëri. Prandaj është edhe shumë e dobishme dhe informacioni që ne japim në vazhdimsi dhe shpeshherë unë shikoj që dhe përfaqësues të biznesit japin një informacion që nuk është i duhur. Pra, si thua, e shkërmoq atë që është besimi i konsumatorit. Ne duhet të pikërisht nuk është problem në ditët e sotme të bërit të ofruarit të një shërbimi ose të një aktiviteti ndërtimi të një malli. Në ditët e sotme problemi lufta midis aktorëve ekonomik bën pikërisht për të fituar konsumatorin. Kështu që unë uroj që ta kenë në vëmendje diçka të tillë sepse tregu shqiptar do synohet shumë nga kompanitë e huaja. Ne kemi një energji të pastër e cila në ditët e sotme vetëm me certifikatat e origjinës, por dhe me certifikatat e gjelbërta që janë duke u bërë, kanë një vlerë të jashtëzakonshme, siç kemi detyrime sepse gjithë vendet e rajonit janë dotës të mëdhenj, pra të gjithë do e synojnë edhe do e sulmojnë në një farë mënyrë pozitive, sepse do rrisin të ardhurat e keshit, kjo duhet kuptuar, do e synojnë për të blerë pra dhe kjo do të bëjë likuide bursën shqiptare, pra unë i shty pra që edhe aktorët të gjithë aktorët shqiptarë ta shikojnë si diçka mbi cilën duhet punojnë gjatë kësaj periudhe dhe të mos presin përsëri që të vimë në periudhën e fund vitit dhe të kërkojmë një shtyrje tjetër sepse konjunkturat, unë ju them që konjunkturat sot ndërkombëtare nuk i lejojnë më shtyrje të tilla. Neve nuk mund të ngelemi një ishull dhe ja u thash në fillim edhe kompanitë kryesore greke, unë besoj që kanë qenë të detyruara ta marrin ato si duash drejtimin, sepse po e shikoni si një vështirësi shtesë si krijohet mirë funksionimi të tregut të tyre. Dhe diçka e tillë pra nuk konceptohet që shtrihet gjithë Evropa. Ndërkohë zoti Gordani, ju duket interesant fakti ose i veçantë që mund sjell edhe avantazhe pjesë e bursës tashmë e dim që përveç Shqipërisë është edhe Kosova, Kostin Kosovë, operatori i transmetimit dhe tregut. Në njërën anë, Shqipëria që thuaj se 100% e energjisë elektrike është nga burime hidrike, ndërsa në anën tjetër, Kosova thuaj se 100% e energjisë e ka termo, pra nga termocentralet. Mund kemi të bëjmë me një vlerë të shtuar në këtë rast, sepse kam shtypje në orët apo në periudat që ne nuk mund prodhojmë, është Kosova që e plotëson dhe anasjellës. Ka burime të diversifikuara.
Pa diskutim, Ledon, gjithsesi unë do thosha që ne duhet fillojmë pak të shkëputemi pikërisht duke i parë gjërat me një farë paternalizmi. Pra në një pikpamje bashkëpunimi vllazëror ose të një pikpamje që është i përket pak pra aspekteve nacionaliste. Pikërisht tregu energjisë në qasje në bërthamën e vet ka logjikën ekonomike. Madje mund të thuhet për shembull që asnjë nga blerësit nuk njeh shitësin, as shitësi nuk njeh blerësin. Që në këtë drejtim ne kemi nevojë për analiza dhe pa diskutim që projeksionet janë që tregu të funksionojë në mënyrën më të mirë, sepse pikërisht po themi që mënyra se si njëkohësisht bursa e energjisë përcakton çmimin edhe me ato që janë kapacitetet e rrjetit. Pra interkoneksion ndryshe njihet edhe si ankand implicit, pra do të thotë që kemi një ofertim të të dy aspekteve të njëkohshme dhe diçka e tillë bën pastaj akoma më të vlefshme për shembull vitet e fundit ajo që kemi parë çmimi është përcaktuar zakonisht nga ato që kanë qenë burime termo. Ndërkohë që burime termo pikërisht mundsojnë edhe faktin të pasurit të një garancie në vazhdimësi edhe për zhvillimin pastaj më tej të atyre që janë burimet e luhatshme, siç janë burimet fotovoltaike, burimet eolike. Kështu që pikërisht në finale, nëse ne sigurisht duhen analiza akoma më të sakta dhe ky është një ndër problemet për shembull, autoritetet publike nuk janë duke avancuar në këtë drejtim. Unë hera herës gjej vështirësi dhe ne diskutojmë, po themi diskutimet shkojnë në një nivel duke ulur nivelin, duke shkuar tek diskutimi nuk ekziston bursa orare, nuk ekziston ofertimi orar, nuk ekziston kjo nuk, apo ajo, pra përplasim mbi koncepte që janë duhet ishin në të njohura në majet e gishtave të aktorëve, ose thjesht hera herës diskutojmë që me të vërtetë pra ato që janë autoritetet shqiptare, cilët duhet kenë rolin e leadershipit, edhe atyre mungon në këtë drejtim dhe konsiderojmë bursën si diçka të panjohur, si diçka pra unë do thosha që pikërisht duhet që të synohet, jo se do të ndryshojë ndonjë gjë nga fati i përgjithshëm. Ajo se drejtimi është i përcaktuar, por thjesht duhet që pikërisht autoritetet të ulen në këtë moment, të nxjerrin, të fillojnë të bashkëpunojnë edhe ta nxjerrin përtej institucioneve të tyre në momentin që ato nuk i kanë këto kapacitete, ta nxjerrin si thua se të ashtrin nivelin e bashkëpunimit edhe të fillojnë të ushtrohen me këto ushtrime që përbëjnë më shumë simulime dhe në finale do të shikojmë që pikërisht pra do të ketë një ndërgjegjësi më të gjerë pikërisht mbi avantazhet që ofron bursa, sepse ja po marrim dy skenar, nëse dëshironi që ta bëj pak më konkrete. Marrim skenarin që neve do të kemi çmime të larta të bursës. Pra, sepse unë thash, është i goxha e mundshme që ne të kemi të sulmohemi ose të synohemi, është më e qarta, dhe do të thotë që do kemi një çmime të larta. Kjo do të thotë që gjitho keshi njëherë do të siguroj të ardhurat të larta. Nga ana tjetër do të kemi edhe gjithë aktorët privat, të cilët do të shikojnë një çmim shumë të lartë të bursës. Dhe kjo do të bëjë që të shtojnë investimet e tyre. Pra, investimet ndër të tjera që nuk kanë nevojë për mbështetje financiare. Ne diskutojmë shpeshherë mungesën e këtij apo atij ligji, por nëse do donim të vendosim një kaptim, të gjithë aktorët kërkojnë që të kenë subvencione për blerjen e energjisë. Por në momentin që ato do shikojnë që ka një bursë ku çmimi arrin 3 herë, 4 herë më shumë dhe diçka e tillë është konstante, nuk është që ndodh një herë, po është aty, është bursa shqiptare dhe jep një çmim shumë të mirë, asnjë nga aktorët nuk do të kërkojë më mbështetje. Pra do të lehtësoj dhe buxhetin e shtetit njëkohësisht duke pasur dhe të ardhurat që do i vinë nga keshi. Siç nëse doni, për të mos u zgjatur shumë, nëse bursa do të jetë me çmime më të ulta. Pra kjo do të siguronte, sigurisht është një aspekt i mirë, dobishëm, konkurenca synon këtë, uljen e kostove do të bënde të mundshme që grupi OSHE të siguronte me çmime shumë të favorshme në krahasim me çmimet në të cilat ajo e ka siguruar shumë kohë relativisht muajt e fundit dhe e cila do e shoqërojë në vazhdimsi. Pra në çdo skenar, pra nëse ne flasim dhe fillojmë të bëjmë disa simulime, se për të dhënë një përgjigje duhen gjithmonë simulime shumë të artikuluara madje, ne dalim fitues sepse kjo është pikërisht aspekti që e ka bërë që ky mekanizëm të adoptohet në gjithë vendet e zhvilluara. Pikërisht pra, sepse është një element transparence, konkurrence dhe prandaj themi dhe të zhvillimit ekonomik. Edhe një pyetje të fundit zoti Gordani për shkak se koha nuk na premton më shumë, sa ndihmon gazifikimi i vendit këtë nismë të ndërmarrë? Më saktë, a janë të ndërlidhura me njëra tjetrën apo funksionojnë si dy nisma të pavarura?
Jo, pa diskutim, edhe këtu mund të zgjatheshim shumë, ne kemi pasur edhe njoftime ose zhvillime të rëndësishme në periudhën e fundit, pikërisht lidhur me faktin që kemi pasur një memorandum midis operatorit të rjetit të gazit të Bullgarisë, i cili pikërisht si thua i jep një perspektivë zhvillimi dhe përkthen në një projekt rajonal atë që është terminali i cili po ndërtohet në gjirin e Vlorës me gazin e lëngshëm amerikan, pra si thua kemi tashmë një avancim, kemi hyrje të kompanive të tjera linder energji që i shtohet, kompanie amerikane, e cila pikërisht i shtohet. Dhe unë në fakt e kam e konsideroj këtë pikërisht si një mundësi për plotësimin më mirë të atij që është tregu i gazit të energjisë. Në fakt ne kur flasim për bursat e energjisë, themi hera herës që ka shumë portofolje shumë i diversifikuar, ka shumë produkte, ndër produktet më bazike sigurisht është ai gazit natyror, i cili tregtohet, madje tani më pikërisht neve kemi përveç GNL-s, që është gazi lëngshëm për vendin ton, në rastin ton ai amerikan, që është edhe një burim tjetër duke krijuar alternativa pra dhe konkurrencë. Por kemi edhe nisma të bashkimit evropian drejt hidrogenit dhe të cilat pra të gjitha janë produkte të cilat synohen të transportohen edhe të transportohen në përmjet rjeteve të gazit, si që në fakt në vëndin ton po shkojmë për para, duke shkuar pra si që thash përveç projektit IAP dhe Alko Gapit të cilat kanë qenë projekte që po vjojnë në kuadrë të pas finalizimit të TAP-it, pikërisht tani më edhe në përmjet një ndërlidhje që do ndjeki me siguri pikërisht për të plotësuar atë që është situash marrëveshja e fundit që është lidhur me Bullgarinë, që natyrisht do të shikoj pra edhe përfshirjen edhe të Maqedonisë me siguri dhe shteteve të tjera. Dhe të gjitha së bashku madje do të plotësohen shumë më tepër edhe me ato që janë dhe certifikatat e gjelbërta që e përmenda ose të paktën certifikatat e origjinës, por në këtë moment është duke u punuar për një mekanizëm rajonal dhe ky është një produkt tjetër që tregtohet në bursë, siç produkte të tjera un kam besimin që ne do avancojmë shumë shpejt edhe me certifikatat e bardha, që janë certifikatat që lidhen me eficiencën e energjisë, veçanërisht në ndërtesa. Ndërtesat nuk janë pak, po janë 40% e konsumit të energjisë në pjesën e ndërtesa, nëse e shikojmë nga pikpamja teknologjike e përdorimit. Pra kemi një seri produkte që cilat do plotësohen sigurisht po aq edhe në produktet financiare me kontratat future, siç njëkohësisht neve vetëm ditët e fundit kemi pasur dhe njoftime të listimit te bursa tjetër, pra tek bursa e vlerave të kompanive të paktën kompanive publike më të rëndësishme, siç mund të jetë UKT-ja, që ai është një konsumator i madh i energjisë, por dhe OSSH-ja që është OSSH-ja më saktësisht i grupit OSSH-ja sigurisht, që është pra një kompani e cila është kompania që ka asetet e rrjetit të energjisë. Pra të gjitha janë zhvillime që ndjekin njëra tjetrën dhe më në fund neve pritet të hyjmë në optikën e tregut për fat të keq pas 30 vitesh dhe pikërisht me atë që është faktori kryesor, mbi 1 miliard euro janë turnoveri vjetor që lidhet me energjinë elektrike aktualisht, por që sigurisht nevojat për energji do të rriten duke industrializuar vendin dhe pikërisht ne këtë nuk do ta plotësojmë më nëpërmjet buxhetit, nëpërmjet financimeve dhe subvencioneve, po duhet të përfshirë pra sa më shumë aktorët privat.